Kush ka besuar se Edi Rama jeton vetëm me rrogën e kryeministrit dhe me të ardhurat e bashkëshortes, do të duhet t'i bëjë edhe një herë llogaritë kreut të qeverisë. ABC News ka mësuar se pasuria e kryeministrit Edi Rama gjatë vitit 2015 është rritur ndjeshëm dhe ajo pritet të reflektohet në deklaratën e ardhshme të pasurisë. Burimi i kësaj pasurie të papritur të kryeministrit të Shqipërisë është shitja e punimeve të tij artistike në një nga galeritë më influente të artit kontemporan në Berlin. Dhe me sa duket, përveç avantazheve si kryeminist, Edi Rama po shijon më në fund edhe suksesin si artist. Për këtë arsye, pak ditë më parë, kryeministri shqiptar mori rrugën përsëri për në Gjermani, këtë herë në Munich, ku në galerinë Kampl Gallery ka prezantuar mbi 100 piktura. Janë nga ato punime që ai bën në tavolinën e punës, kur bisedon me persona të ndryshëm, por sa kushton një prej tyre? Gazeta Abendzeitung München shkruan se një prej tyre ka vlerën e 1500 eurove. Nëse do t'i shesë të gjitha, Rama do t'arkëtoj rreth 150.000 euro. Nuk janë pak për një piktor që nisë të shesë veprat e ti në perëndim të ciklit krijues. Por për të shmangur të hamensim, ABC News udhtoi në Berlin, në galerinë Michael Schulz, ku në prill të këtij viti Edi Rama postoi vetë në Facebook praninë e ti në hapin e ekspozitës me 115 punime. Por ajo çfarë Rama e quan një kontribut modestivisht pozitiv për imazhin e Shqipërisë, është njëkohësisht edhe një kontribut për financat personale të kryeministrit shqiptar. ABC News konfirmoi se galeria Michael Schulz ka shitur disa prej pikturave të kryeministrit të Shqipërisë dhe me një çmim të konsiderueshëm. Ja se çfarë tha për ABC News pronari kësaj galerie në Berlin. Ne kemi shumë koleksionistë të mirë arti që blejnë pikturat e tij. Një grup janë njerëzit që blejnë artin sepse e pëlqejnë, por grupi i dytë janë njerëzit që spekulojnë me çmimin. Është një investim shumë i mirë. Çmimet brenda vitit po rriten me 25% më shumë dhe jam i sigurt se në 2 ose 3 vitet që vijnë do të trefishohen. Po, janë shumë para. Shumë para, thot bosi galerisë gjermane. Shumë mund të jenë vërtetë dhe kjo është diçka mjaft e mirë për kryeministrin e një vendi të varfër, i cili mund të kompensojë në këtë mënyrë rrogën e tij modeste. Mbetet vetëm që Edi Rama t'i deklarojë këtë të ardhurë sipas ligjit në deklaratën e tij të pasurisë. Në 16 vitet e fundit që Rama ka një funksion publik, ai nuk ka deklaruar asnjëherë se ka përfituar financiarisht nga punimet e tij në art. Me sa duket, të qenit një kryeministër artist po e ndihmon të ketë më në fund sukses edhe në pikturë.